الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فالأندريم ذا الأندريم تكون بتم الله عز وجل صلوات الله السلام تشوف شمي بيغمبير تون محمد صلى الله عليه وسلم فاميل نتي شوك تي ذا جث أتات سلت نديك نوزيم نتي دير نديت نجوكيمت. Aja që ka sonte do të flasmi diçka për të ka të bëj me mënyrën e manifestimit të gjelozisë për shenjat e fesë, fesë e islamit, fesë Allahut azza wa jalla, si ato manifestohen nga persona caktuar prej besimtarve dhe klasifikimi i tyre, vlerësimi i tyre me qëllim që të gjithë se besimtarët kësaj feje të përfitojmë dhe në të ardhmen mos kemi probleme me ato që ka Allahu Azza wa Jall, me ato punë që Allahu Azza wa Jall nuk është i kënaqur me neve dhe nuk i don ato prej neve. Të gjithë jemi dëshmitar të një rigjallërimi islam në vendin tonë që nga vitet e 90-të deri më sot. Dhe ky proces shpesher shfaqet me ndjenja dhe eufori nga individ caktuar, në kohë caktuar dhe vende caktuar. I po këto ndjenja sigurisht dhe emocione si shtam në vete përmbajnë përpjekjen për të mbrojtur të drejtat fetare dhe gjelozin për shenjat të mëdha të fesë. Mi po këto veprime në fenë tonë vijen peshoj para se të llogaritet llogaria para Allahut azza wa jalla. Dhe kjo peshoj ka për bazë dy burimet kryesore të saj të fesë, librin Allahut azza wa jalla dhe traditën e pastër profetike. Këto dyja janë burimet kryesore të shëriatit Allahut azza wa jalla. Që do thotë se jo gjithçka që mendohet se është e mirë edhe duhet të jetë ashtu. Jo gjithçka që veprohet nga besimtari është e qelluar edhe nësa e ka qëllimin e mirë. Ose jo gjithçka që ndihet shpirtërisht dhe shfaqet me gjymtyr pranohet tek Allahu azza wa jalla. Por ndjenja dhe veprat tona si thamë vijnë për shojën e fesë, në gjykohen e pastaj ato ose pranohen ose refuzohen. Pejgamberi jon Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në një citat autentik thotë: Men amila amalan leysa alayhi amruna fa huwa radd. Kushdo që bën një punë dhe ajo pun nuk është në përputhje me çështjen tonë, thotë me fenë me cilën ka ardhur Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Puna e një njeriu nuk është pajtim, puna e një besimtari nuk është pajtim me fenë Allahut azza, nuk është pajtim me traditën e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, ajo është e refuzuar. Hadithin e transmeton Muslimi në koleksionin e tij sakt. Ky është hapi i parë për besimtarin për të gjykuar ndjenjat, emisionet dhe veprimet e vepa para të si shfaq, para se të shfaq ato publikisht. Dhe qëllimi apo motivi i cili na ka shtyrë të flasim për këtë çështje ka është që jo gjithmonë ne si xhallar duhet dalim publikisht para njerëzve edhe të mbrojmë gjestet apo veprimtarit e pamatura të individëve caktuar që i përkasin këti besimi, sepse jo çdo vepër e secilit është përgjegjësi e për tjerë, siç thot Allahu azza wa jalla në Kur'an, wala taziru waziratan wizra ukhra. Askush nuk i merr gjunahet e tjetrit. Do të thotë del një person edhe në emër të fesë e shfaq një emocion, shfaq një ndjenjë apo një vepër apo një gjest të pamotur që në realitet e dëmton imazhin e muslimanit, atëra e mbon përgjegjësinë për vetë vete. Dhe sot jemi duke jetu në një kohë ku shpesher ndëgjojmë edhe shohim befasira edhe qudira për njerëzve. Mirë po, veprat atyre cilët janë të izolume edhe janë personave caktu, kjo nuk e fut në mëkat të atë komunitet që është pjesë, që ai person apo ai grup i atyre njerëzve me atë vepër pa motër janë pjesë atij komuniteti. Për këtë shkak ndodh që një herë dy apo kur është nevojë shumë e madhe për ta sqaruar
qëndrimin e fes në ato vepra të atyre personave, mi për jo dhe gjithmonë, sepse asisoj në ka mundësit për cilët, po se cilë e merë përgjësin për veti, si shtam, se Allahu Azel ka thonë, ola të zirë, ola zirë të nguizrë ukra, as kush nuk e merë gjinahet e tjetrit. Thëtë, pasi që pejgamberi sallallahu pas ka thonë se kushdo që bën një punë dhe ajo nuk është në përputhje me çështjen tonë, ajo është refuzuar. Muslimani duhet me di se kjo është hapi i parë për besimtarin për të gjykuar ndjenjat, emocionet dhe veprimet e veta para se të shfaqet ato publikisht. Do thotë, një musliman që ose do me shfaq një ndjenjë apo një emocion, apo do me qenë shesh, do me vepru një vepër me anë gjymtyrëve të tij, atëherë duhet me kshyr hapi i parë që duhet me bë është me marrë dhe me krahasu, me vlerësu atë ndjenjë vepër apo vepër të vetën sa është pajtim me traditën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Sepse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam pejgamberi ynë ka qenë pejgamber i njerëzve, i cili vazhdimisht është shoqëruar me njerëz, vazhdimisht ka komunikuar me njerëz. I ka ndëgju brengat e njerëzve, i ka udhëzu ata, ka qenë pishtari i tyre në të mirë, ka qenë udhërrëfyesi më i mirë, ciceroni më i mirë. Për këtë shkak edhe Allahu Azza e ka caktuar si shembull, si shembëtyr për njerëzimin, për gjitha krijesa. Ku Allah Azza thot: "Wa laqad kana lakum fi rasulillahi uswa hasana." Do ju e keni shembullin më të mirë në kën të dërguarin e Allahut. Allah pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë i dërguari i Allahut për çdo kohë, për çdo popull deri në ditën e gjykimit që nga momenti që ka ardhur. Kjo do thotë se ai ka qenë vazhdimisht i angazhuar me njerëz. Edhe profesion cilën e ka pas çdo profesion, çdo pejgamber i mëhershëm. Pejgamberët e mëhershëm, puna e tyre kryesore ka qenë komunikimi me njerëz. Puna kryesore e tyre ka qenë që me i vizitu njerëz, me u përhap fejen Allahut Azza wa Jall, me u tregu se cila është e vërteta edhe cila nuk është e vërteta. Ata kanë shkuar në përfshatra, ju kanë folë njerëzve. Por shumë raste ka ndodhë që mu balafaqu me senet cilat nuk i kam prit. Mu sprovu me fjallë të ronda, mu sprovu me vepra. Mi po gjithmonë ka qenë të matër. Gjithmonë e kanë pasë në konsiderat njerëz vedijen e tyre për çka i kanë thirë edhe për çka ju kanë folë. Për kështë ka kjo të me qenë shembull edhe për neve. Në islam se i përket kësaj çështje, thotë ka limite, ka kufizime që duhet të përmbohemi. Edhe nëse qëllimi ynë nga të ndjenja dhe vepra bëron nga dëshira për të mire. Ibn Mesudi radhi Allahu anhu, qofti kënaqur me të, ka thënë, sa dashamiri i të mirës nuk ja qëllon asaj. Dhe të shumë njëri dëshiron që me bëni pun të mirë, mi për nuk ja qëllon asaj. Njëti ti, qëllimi ti është i mirë, mi po vepra mënyra se si e realizon ato, me anë gjymtyrve është e gabume. Do taj faktikisht e ka pas njëtin e mirë, mi po mënyra metoda se e ka përdor aji, apo mjetë e cilat i ka përdor për me realizu atë njëtin e të mirë, ka qenë e gabume. Për kështë kakë besëndarët me qenë, du të me bas një loj balanci mes tyre dyre gjëra, qka me pas qëllimin e mirë, për njëtin ko me përdor edhe mjetin e mirë, sepse vetëm kësisoj ngritën vepra tona tek Allahu Azza dhe pranohen ato. Nëse e kuptoj mirë këtë botë kuptim, të rëndësishëm, fetar, edhe me pesh, atër shumë letë, për ditëshmërisht mund të gjykojmë edhe peshojmë veprimet dhe ndjenjat e shumë të rinjë e muslimanë, cilat pëndohen aktualisht në shoqërinë tonë dhe në gjeti. Për këtyre veprimeve, aktuale, është ajo që ka kemi pa u zhytë në detajet, motivet, nga kush ka ndohë, mi po vepra si vepër për në interesën eve, është ajo që ka është demonstru apo është protestu për qëllime caktura me anë kurorave për të vdekurit. Kurorat për të vdekurit. Veprim i cili spari jo vetëm që është kundërshtim me mënyrën se si profeti ynë ju ka qasë probleme vjetësore, por se në vetë e bartë edhe një mëkat, mëkatin e përngjasimit me fe tjetër, mëkat për cilin profeti ynë ka kërstuar jo letë besimtarin në që se bën këtë nga. Pra, ky veprim mund lërsohet nga dy kënde. I pari, është sa ka ndodhur që profeti ynë të shfaqë pak nasin e ti në praktikimin e islamin këtë njërë, si që kanë vepruar ata të rinjë, ma atë lagap tyre. Gjë cilën të amësojnë dhe,
Kur të përmendëm diçka për realitetin e mundësisë në kthimin, për shembull çamis në për shkollat publike, gjë për cilën është protestuar, gjë për cilën është demonstruar. Mi po shkurtimisht do të përmendëm një Yunusin alayhis salam rastin e tij, i cili ka thirr popullin e vet në besimin e Allahut të xhel një kohë gjatë. Dhe populli vet nuk ju ka përgjigj. Atëherë Yunusi alayhis salam i ka paralajmëruar se çka se do t'ju vjen një dëshkim prej Allahut azza wa jall. Edhe kur është bëu pesimist, i ka humbur shpresa se populli vet do të kthehet, do t'i beson atina, do t'i përgjigjet thirrjes së tij, Yunusi alayhis salam është largu, se i ka humbur shpresa për popullin vet se do t'i përgjigjet. Edhe çka ka ndodhur? Ka shku edhe ka hyrë me një anije, me disa njerëz, edhe në ato momente është ngrit një stuhi. Edhe kush ngrit stuhia, Allahu Azhajet ja ka caktua tina që me përbi një balen e madhe, Yunusin Alislam, pa e dëmtua ta fare iq. Edhe Yunusin Alislam ka qëndru në barkun e balenës, dhe sa ju ka lutë Allah të zel, edhe ju ka përgjëru me një lutje, lutje cilën e nësot të përdorëm një të përdishme, që ne kam su Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kur kemi situata shtira, vështërsi, një të përdishme, me to e drejtojmë Allah të zel, që më në nëzirë për krizës situatës në cilën gjendeve. La ilaha ila anta subhanaka inni kuntu min adhalimin, që dhe thot, nuk ka tjetër që meriton të adhorohet përveç teje, o ti që i pasën nga çdo emet, dhe pa dyshim se unë isha nga zulumqarët ndaj vetë vetës. Thot, faktikisht, Yunusi a.s. i ka drejtu Allah të zel me plët sinceritet, me pendim të malë, edhe ka të regu se, qka, ju ka rëfy Allah të zhjerë duke thonë se unë këtë gjendë që jam është përshkak gjunaeve të mija, përshkak mëkateve të mija, apo përshkak gabimit tim që i ka humbur shpresat prej popullit tim. Andaj më nxjerr prej këtujt, unë jam pezu në qarë. Allah të zhjerë e ka nxjerë Yunusin alayhis salam, e ka shpëtu. Allah të zhjerë është ai cili fal shumë. Kur e ka pop të pendimin e sinqerit këtij profeti dhe përzgjirimin e tij për shpëtim, e ka shpëtu edhe pastaj e ka bashku me popullin e vet, i cili kur është kthyer te populli vet tashmë është kthyer në besimin në Allahun azza. E ka pasur se ajo çka ka thirrë te Yunusi alayhissalam ka qenë e vërtetë. Thirrja e Yunusit alayhissalam ka qenë e vërtetë. Do kjo është e para. Kurse e dyta se sa është e lejuar për të bërë një vepër me qëllim të mirë, kurse vepra në vete bart ndalesë fetare, qoftë edhe nga revolta ndaj dikujt apo në çmimi dhe shakoja. Thot, e përmenë pak më herët, se në qëse dëshiron që ty me të ngrit një vepër tek Allahu Azhajal, atëra e do të me qenë pajtim me shëriatin Allahu Azhajal. Do të me qenë pajtim me traditin Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, në qëse dëshiron me të pajdu ty, me të pranu ty. Për ndryshe, sikur besimtarët kishen i lirë me i bëho veprat, ashtu që shka dëshira i vetë, atëra Allahu Azhajal s'kish pas nevojnë me dërgu pejgamber. Mi po përshkak që nuk është kësisoj, nuk është besimtari i lirë që veprat për më ngritë e ka Allah Azhajal me vepru si dën aj, Allah Azhajal ka dërgu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam që më namësu neve se cilat vepra janë të pranuara tek Allah Azhajal edhe cilat vepra nuk janë të pranuara. Përgjigja ishte se jo çdo e mirë për të mirë është e qelluar dhe pranohet. Po shoqërisht kur ai veprim përmban vete një përngjasim në traditë fetare me fe tjera, në këtë rast kur ora për vdekur. Të gjithë jemi të përvedim për fjallën pejgamberit tonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, cili thot, me në të shëbë dhe bikaumin fe hua min hum, kushdo që bën përngjasim me traditat e një populli, a është prej tyre. Kushdo që bën përngjasim me traditat e një populli, është për qëllim në çështje të fes. Thot, nuk ka besimtari musliman, nuk guzon në punë fes, me bo tradit edhe me qujt fes vet, për deri sa është nukosht pjesë e fes vet. Në që se vepron kësësoj, thot, aja është për tyri, thot, nuk është se aja në realitet ka bo tradit një feje tjetër, jo nuk ka bo, nuk ka realizu, nuk ka praktiku, tradit, fes, me cilin ka Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Në këtë rast, shpreje e revoltës, për pak nësin, pa më parësysh sa është e qëlluar, apo jo, me anë kësaj, në këtë rast kuruar për vdekur, cilat nuk janë për fes ton, sepse nuk ka qenë tradite as profetit ton, as shokve ti, apo as gjenerata të mërshme muslimanve, i pa është marë për i të huje masanej, në këtë rast, kjo nuk është për fes. Një djetar i ma, i Egjiptit, i si të ka vdekur në shekën kaluar, si që të Ahmed Shakir,
Allah më shërof, në lidhje me kurorat për vdekurit që i përdorin musliman, në komentin e tij në libër thotë: Të vërtetën e ka thënë Khatabiu, është një dietar tjetër i cili e ka komentu këtë që është e gjithashtu. E kjo ka bë komend bas komendit ti. Sepse sot njerëzit ka një fluks të mandë bë këtë veprim, i cili nuk ka kur far bazën fej. Bile i kanë tepruar në të thot. Po sa qërish në vendet e Egjiptit duke imituar të krishterët. Sa që kanë filluar të vënë lullën bivare, bile i adhurojnë ato njëri tjetrit e pastaj i vendosin bivaret e të afrëmet e tyre dhe ata që i njohin një shenjë për shëndetje për ta. Kurse si lastim para gjallëve, sigur ka desh më thonë që ata këtë punë e bojnë vetëm se ma u lastu para njerëzve, për superfaqësi, jo pse kanë prej zemrës e bojnë këtë punë, për dashurinë të madhe që kanë ndaj atyre vdekurve. Kjo çështje ka shkuar aq larg sa që është bërë si një traditë zyrtare në dekorën ndërkombëtare e kështu me radhë. Disa prej tyre të vendosin lule artificiale që nuk ka shpëtim në to, por se thjesht imitim të huajve dhe pasim traditeve të parëve të tyre. Thot, më e keq është se dietarë nuk i këshillojnë për këtë, nuk e ngrishin zërin. Mi po, i lajnë besimtarë musliman me umarë matë imitim i cilë është nuk është fejë prej fejës tyre. Edhe, thot, për kundra zinë ndohet që edhe vetë ata dietarë të vendosin lule mi varë të dhekurët të vetë. Deri sa thot, dhe të gjitha këto janë risi, dhe të këshia që s'kan kurfar bazën fejën tonë, asë mbështetje në Kur'an dhe Sunet. Prandaj, thot hoxhallarët e kanë për detyrë që të refuzojnë ato dhe të përpiqen në zhdukin e këtyre adeteve sipas mundësisë. Thot, ky është pra, shkurtimisht, realiteti i kurorëve vdekur sa i përket muslimanit. E muslimani nuk mund t'i afrohet Allahu azza wa jalla ta kënaqë atë, kinse, për të ndihmuar fenë e tij dhe për të mbrojtur të drejtat e besimtarëve duke bërë vepra ndaluara në fe. Allah pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një citat autentik thot: Inna Allah tayyibun wala yaqbalu ila tayyib. Allah azza është i mirë, edhe nuk e pranon veç të mirën. Është vërtet që ky hadith ka zbrit për kon, është i drejtuar kon, u i drejtuar atyre të cilët e përzijnë punën e vet halal me haram. Atyre të cilët e përzijnë punën e vet halal me haram, edhe mundohen me anë sa i punën që kanë përfituar, mas anë më ofrua Allah azza. Jo, Allah azza është është i mirë, është i pasur, nuk e pranon veç ata të mirën. Ato çka është e përzime, diçka që nuk kanë halal ndon nuk e pranon. Për çështjeve për të cilat ata të rinj e kanë shprehë atë demonstrim, në atë mënyrë është, do të thotë, është edhe çështja e ndalimit shamis në përshkollat publike. Nuk do të më harru se çështja e shamis nuk është e lehtë në shoqërinë në të cilën jetojmë. Apo në realitet nuk është punë e cila kryhet sa çel edhe mshël sytë. Nga se kjo, po e marim për shembo një vend i cili me dekada është vend i muslimanve, Turqia. Vend i cili dikur ishte dhe konsideroj një perandori e muslimanve. Dhe vend këthemi shumë muslimanve të votës, si dhe qendër e madhe islamit. E lera nuk ka të qenë e letë për ta, i cila Shamia e dim deri para pa kohë, ka qenë ndaluar në atë vend, ka qenë ndaluar në për institucione shkollore. Kur për ata nuk ka qenë e lehtë me kthy, atër për neve, musliman në vendin ton, të cilët akoma në vendin ton ka musliman, cilët i thonë vetin musliman, mi përmbajnë idejt komunizmit ateist, dhe vuajnë nga shpërlarja trupit me dekada të ati komunizmi, atër është alo më e vështirë, sepse ma ata njës duhet me punu në diçka tjetër. Atër, është shumë normale kjo refuzim, aktual prej muslimanve ton, mbi të mirat e islamit. Sepse e dim që kjo shenjë e islamit nuk është diçka simbolike, nuk është diçka formalitet, po është urdhër i Allahut Azza wa Jalla për një gjini. Kjo është një mirë e islamit, sepse me anë saj, shoqëria ruhet nga degenerimi, shoqëria ruhet nga lavriteti, nga prostitucioni, familjet ruhen nga përzirja, e kështu me radhë. Kjo është një mirë e madhe e islamit. Po ata cilët e injorojnë këto, e injorojnë për shkak ignorancës. Edhe pse ky injorim, ky refuzim, ka qenë prezent thot, në zemrat e disave edhe më herët, por ka qenë e heshtur për shkak të preokupimit me tortura shumë vjeçore të regjimit shovinist serb. Kurse në disa raste është shprehur aty këtu nga individ caktuar me pretendime nënçmuese por pa ndikim dhe efekt madh. Ajo çka dëshirojmë thonë është se në Turqi Shamia ka qenë ndaluar në përshkolla universitete, edhe pse islami tek ata ka rënjë edhe zanefile të hershme. Si të qoftë ajnë në kualitet, do të të përshka sufilukut prezent që është tek ata.
Edhe pse atje me vite janë munduar parti të caktuara për ta rregullu këtë çështje. Jo komuniteti islam, po parti që kanë qenë pushtet janë mundu me rregullu këtë çështje, edhe kanë qenë si parti dominuese, s'ka mujt me rregullu. Do t'i ka dash kohë tek mandatin e tretë, kur kanë pas pushtetin në dorë, kanë pas mundësi me rregullu. Do këtë çështje nuk janë çështje të lehta, sepse njerëzit kanë nevojë për sqarime. Njerëzit kanë nevojë për bindje. Do të ka nevojë për punë. Do çka në fund kjo çështje u arrit edhe rregullu, do të nga një parti në pushtet, sepse se ka pas lehtë me plot përpjekje, sakrifica, edhe duke qenë pushtet me vite pas dy mandateve, jo si opozit. Në realitet muslimanët tek ne duhet të punojnë shumë dhe më hapa sigur për të më realizu këto. Për jo me veprimtari dhe metoda të cilët dëmtojnë imazhin ton. E kështu edhe më shumë japin shkas edhe arsye mediumeve të pandërgjeshme dhe atyre që nuk e dojnë shamin e prostitucionit shkollor dhe tjera. Po e thëm mediume pandërgjeshme sepse sot tët, islami është në qendër dhe mendjes. Sa që një musliman i kthehet fes, sa që një shtohet numri praktikuzet fes, sepse këtu gjithë janë musliman, alhamdulillah shumica, dërmuse, po sa që vjen pa, den shesh, numri praktikuzet fes, atër ata cilët nuk ju pëlqen kjo, munohen me shpif, edhe me qinë shesh, si do mësë në përmediume, për me njëllos ata praktikuz të islamit. Allahu Azzel për këtë që është e thët Inë lëdhine ju hibbunën të shia al fahishete Fë lëdhine amenu lehum adhabun alimun fi dunja vë lafira Thët ata cilët dëshirojnë që me përhap al fahishe qka amoralitetin Fë lëdhine amenu Thët fjallët e ndyta shpifjet me amoralitet për ata që kanë besu për besim të orë thët Ata që kanë diftyrsi, ata cilët kanë hipokrizi, dëshirojnë që besimtarët me i etiketu, me lagape, me teme, me nofka cilët nuk janë për ta. Në realitet, ato janë të këqija për ta, nuk ju takojnë atyre. Ata nuk kanë kur gjë me ato etiketimi me ato nofka. Thot lehur, adhabun elimun fi dunja u l'akhira. Atyre persona Allahu Azza wa Jalla do t'ju qojnë dëshkime në këtë dynja dhe në ahiret. Do të përveç që do të shkojnë në këtë dynja, Allah Azza do t'i sprovoj ata njerëz edhe ku, edhe në ahiret, edhe në këtë dynja do t'i sprovoj. Për kë është fjala? Për ata që vetëm kanë dëshirë që me përhap fjalë të këqija për muslimant. Kanë dëshirë me përhap fjalë të këqija për besimtarët. Vetëm kanë dëshirë, pa publikuar ato, pa i nxjerr ato prej nga brendësia e tyre jashtë. Po a thu vallë çka është puna atyre cilët i nxjerrin jashtë me fjalët e tyre, me gjëmtyrë e tyre, edhe vazhdimisht rringati me nxishpresin që me ndodhë një gabim mesin e besimtarëve, edhe me atë gabim me etiketu gjithë. Në emër të njonit me i mëkatu gjithë, në emër të njonit me i përfshi gjithë. Thot ata, Allah Azzel ju ka kërcnu aty në persona, li të kemë frikë. Ka për atyre cilët e dëshirojnë këto për një po këshme, ka për atyre cilët me nxishpresin, rringati, edhe vazhdimisht, në momenti që ndodhë diçka, ata e qesin në publik, që me ndëgju gjithë, kështisoj vetëm i dëmtojnë kun, ata e dëmtojnë vetë vetën, jo fejnë Allah të zelë, jo praktikus të e me thëllët, asësi, ata e dëmtojnë vetë vetëm, se, sa Allah e zelë thëndë, ata cilë mundohën me fikë dritën e Allah të zelë, sa do që mundohën, Allah e zelë ngri dritën e fejë, dritën e ti, fejnë e ti, e pleson e ama shumë, dhe sa më shumë që mundohën ata me fikë dritën e Allah të zelë, fejnë Allah të zelë, Allah e zelë e rritë ata Allah ama shumë. Për kështë kak ata mundohen këtë, mi po të adin që do të ljopi logari për Allah të gjelë për etiketimet, e pa venta për nofkat, për sharjet, për ofendimet, për qëllimet e këshia që të i bojnë ma në publikimeve tyre, në publik për anë njerëzë. Për kështë kak, musliman do të me qenë shumë të vedishëm, dhe do të me vepru me maturi, duke përdor regullin, e sjellës interesit dhe largimin e dëmit. Rregull ky i cili përdor nga aspekti shëriatit në nxjerrjen e dispozitave në rrethana të veçanta. Për shembull, shumë raste një punë bëhet e ndaluar, pra veprimi i saj për shkak të dëmit që shkakton ai veprim në musliman dhe rrethën e tyre. Edhe nëse në esencë është e lejuar. Apo,
Në shumë raste tjera një punë bëhet halal e lejuar, edhe nëse esenca është ndaluar. Mi po bëhet e lejuar për shkak të interesit dhe lëvërdisë madhe që ka veprimi i asaj në musliman në dhe rrethën e tyre. Thot, muslimani kur do me bu një punë, do të me këshyrë edhe këtë rregull, me pas parasysh, me pas konsiderat, se kjo vepër e tyre, a me një vepër kur delti në publik, para njerëzve, kur don me demonstru diçka, kjo vepër e jotja, në realitet, jo vetëm ty, po dhe tjerve, apo ju sjen do një përfitim, apo i bën dobi diçka fejës tonde, apo përkundra zi, po e dëmton fejën tonde, po e dëmton imajën tonë, në qovë së është e kundërta, që se kjo vepër e jotja, cilën ju të e botin publik, duke mendu që është e mirë, sepse qëllimi jetë është e mirë, duke mendu se është e mirë, në qëfse kjo e dëmton, imajin ton, edhe praktikuzit tjerë të fesë në përgjësi, atë të ke ndalume me bëhat pun, pa marë parasy si shfar vepre ka ajo, me qka ka të bëj, pa marë parasy si shfar gjesë është aj, qëfse domi është maj masë dobija, ti e ke ndalume me pruata, qëfse interesi, levërdia, dobija, për fejnë tonde është ma e madhe se sa dëmi, atëre këtë leju me me vëpru. Mi pa, gjithmonë duke ju përshtat nevojave, rëthonave, edhe interesit matë madhë. Për gjithshëm të besimtarve. Ky rregull është rregull që nuk mund me di se cili. Për kështë kak, vendosja kurorave për një gjallë, demonstrimi man kurorave, përveç që nuk ka qenë një gjesti që lume, nuk ka qenë një gjesti që lume, ato gjithashtu edhe kanë qenë pamatura, nga kjo peshoj e kësaj regullë, sepse jemi të bindur se gjithë ata që kanë dëgju për atë regullë shumë, nuk kanë dëgju, asë që kanë dëgju për atë regullë të rëndësishëm dhe me peshtë malë e njëtër e muslimanve. Mi po, kjo është mësim për gjithë, edhe publiku duhet kuptoj se jo është dikush i cili del para opinionit edhe thot se jëm pjestari fejës, atë që ka veprana e është të qëllume. Unë mendoj që tjilët nuk kanë haber për mënyrën se si profeti hynë Muhammedi Salasem i ka thinë njerëzit në islam, si ju ka qasë problemeve, përdorimi këti regullit më sipër në thirën islame, si e ka pasë rajnë konsiderat vedijen e njerëzve që i kaftu në fejë, përdorimi ti i strategjive paqësore për mjui konflikteve me tjirë, vetëm me përhap fejnë edhe me bo matë letë, matë kuptushme për njerëzit. Ky ka qenë qëllimi i Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. Vetë puna e pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem 13 vjetë meke, para se mu është përngullë Medine, ka qenë e përqëndruar vetëm në bindjen e njerëzve, pa imponim të dispozitave shëriotit. Qka? Në bas të regullit njërë islam të këdjetarit, se pari bindja e pastaj dispozitat. Njerëzit ka nevojë për bindje, një, e pastaj vin dispozitat. Në qo se nuk kanë bindje, nuk ka mundësi njerëz dhe mi u tregu se kjo është e mirë dhe ata më praktiku. Po ata ka nevojë me u bindë që kjo që ti e të thinë të është e mirë, pastaj me të përgjishti. Nuk ka mundësi njerëz dhe mi u tregu, me vepra këto, ku e nuk është nuk ju ka bindur asaj. A nuk ishte profeti ynë ai i cili së herë që jenë anku shokët e tina për torturat edhe maltretinë e pavesëmtarve, ju ka thonë, ju ka përgjigjë, ka pasur popuj para jush që torturoheshin edhe më shumë duke u prerë me shart hekurit. Kur kanë dëgju shokët e Muhamedit sa këtë fjallin zbut edhe kanë kuptu që këta jenë me një nimet mirë, se nuk ka mundësi me qenë musliman po së provu. Këta të nëshojnë pak më vonë. A nuk ka qenë pejgamberi jonë i cili kur është bojkotu nga pa besimtarës, kur është bojkotu zbashku me besimtarët, me pasus të ti, për 3 vite radhazin nga pa besimtarët, qoftë moralisht, apo ekonomikisht, asë njerë nuk ka bo demonstrime me pasus të ti, po edhe nuk është dorzu. Nuk ka dalë, pejgamberi sa lësëm 3 vjetë, ka qenë një skenjun në meke, me ata shokteve, me ata që ju kanë përgjigjë, 3 vite asë nuk kanë qenë, të vizituar për tjere, asë kam pas dhejt më martu me tjere, kam pas fukarallëk të madhë, so që ka arë në disa transmitime se kanë hongër, edhe gjethë e kanë hongër, për me me gjallë. Mi po asë njerë nuk kanë dohë, qka që me dojnë protestat para pa besimtarëve, edhe me demonstru loj gjesti me thonë, për i kërkom drejta tona. Mi po qka, kam bo sabër, po e kanë di që Allah Azzel nuk i lena ta në loqë. Mi po pas pravu në komën si më arritë sukses.
Se Allah azhe do mi dalu ata që e kanë përnime edhe ata që se kanë përnime. Sa trenisht, lokomotiva e trenit është diçka që hec, që vazhdon. Sa e sa njeri hymë të dhe zbret, kurse lokomotiva vazhdon gjithmonë. Kësoj është feja Allah azhe, ajo hec, ajo vazhdon. Ata që e kanë përnime, qëndrojnë to. Ata që se kanë përnime, dalin prej lokomotivës. A nuk ishte profeti ynë ai cili ka bë marrveshje në Hudejbije me pabesimtarët që të ketë paqe me ta për 10 vite vetëm për ta shfrytzuar atë hapësirë në bindje në njerëzën islam dhe për hapin e fesë me plotësi, edhe pse këtë e ka refuzuar disa nga shokët e tij. A nuk ishte profeti ynë ai cili nuk ju lejua vizita e Çabës për ritualin e Umrës së bashku me shokët e tij, pas tërë atij udhëtimi të lëshëm dhe u kthye pa bër kurfar demonstrimi, mi pa përdorë strategji vizionare me bindje se një dit do të kthehet në Mekë pa luftë, pa dhun. A nuk ishte kështu? Edhe pse shokëve ti kjo nuk ju ka pëlqy, saqë nga revolta i kanë gjakos kokat e veta kur i kanë rru. Edhe ka kanë mi po pastaj kanë kuptu urtësinë e vendimit të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Pejgamberi sa njëherë kishte vendosur me bë umrën prej Medinës në Çabe, umre i ritual gjysmë haxhi diku. Edhe ka marrë një grup shokëve vetë me veti. Kur jo kanë afru Mekës, në kas kanë dëgju se Muhamedi sallallahu alajhi po vjen me bë umrë. S'kan desh me hija ta me leju aty. Se si kanë besu atina. E kanë ditë që ajnë që fse futët në Çabe për s'dyti me bë umrën, për Allahun azhajel, kam e ndiku të kënjërzit edhe njërzit kam ju përgjigj ati akoma më shumë fe. Ate qka e kanë qunë një njërë dhe kanë refuzu. Pe kanë se njërë s'ka desh më këthy. Po e ka dërgu një njëri dvetin Othmani radi Allah anhu që me besidu me ta, me bo negociata me ta. Ata e kanë bërgos negociatorin Othmani radi Allah anhu. Edhe kanë desh me myt. Kur ka po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ashtu atër s'ka desh me humb një shok shumë dveçan vetin, i cili pasaj ka qenë khalifi i tret mas Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, atër është tërhek. Po qka ka po marveshje, ka bo marveshje me pabesimtartë, një marveshje të matë, të thot, është tërhek prej një parimi, mi po, knena ka përfitu shumë. Qka e, kanë alë më shrek, edhe kanë bo marveshje me ta, e cila qutë marveshje Hudejbijës, që mës me pas luft me më shrekt e Mekës për 10 vite. As këtë parën, po as marveshjen, kun ta nuk ka pas drejt për gamë se me shkru, ashtu që ka pas shefaj vetë. Me shku për shemë Muhammed Rasulullah, Muhammedi dërguar i Allahit. Ata nuk i kanë pranua ta një letrën e negociatave marveshës. Për çka? Ka thonë shku e Muhammedi i biri Abdullahit. Ska leju as me shku Bismillahirrahmanirrahim. Për jam se më shtërheq prej sajna. Sa që shok të ti janë revoltu shumë. Sa që kanë thonë e Rasulullah, asina në haka? Po, ka thonë jina e më haka. Asina në musliman? Asimi të garantu për Allah gjerë? Po. Mi po ka thonë kjo që ka përveprojën është një urdhër për Allah të azogjel. Thot, vizion i gjatë. Qa ka ndodhë për jam e sa më shtërhek. Edhe umrën se ka bo. Edhe nuk ka shku në marveshje. Në bendet në marveshje. Nuk ka shku senet që ka pas që faj vet. Mi po me rëndësi e ka kry një punë shumë madhe. Ka bo një marveshje që mësë me pas ljuhë brena 10 viteve me moshrekët pa besëntarët e Mekës. Mi po brena qëtyre 10 Mekëve gjdo vend që ka qenë për rëth Mekës, aj i ka thirë një islam edhe njerëzit jëmbo muslimën. Edhe që ka ndollë, mas tyre dhe dviteve, Allahu Azzajal, ja ka botë mundshme Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam me shiru Mekën pa luftiq. Njerëzit i kanë pranu islamin pa luftiq. E ka shiru Mekën pa luftiq. Me qka e ka rritë ta Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam? E ka rritë me durim. Me sabër, me maturi, me vizion, me strategji. Kësisojt me qenë muslimon, me qenë suqel, i matur. Mes me humë vetë vetër. Ndoshta, ti me ndonë që një punë që një po mund është ma rritë, është në ndonë tëndin, është keqin tëndin. Po Allah zile edin ku është kajri. Asan të kërë u shenë, wahu e kajru lëkum. Thotë Allah më kërën. Thotë, ju ndoshta e urreni një sen, mi pa është ma e mirë për juve, ma e dashër për juve. Ma e hajrit për juve. A nuk ishte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ai i cili kishte urdhëruar që të flitet njerëzve në bazë të vedijes tyre? I ka urdhëruar, thot Aisha radhiyallahu anha, na ka urdhëruar Muhamedi sallallahu alajhi wasallam që më ufohen njerëzve në bazë të vedijes tyre. Të fëmiu, i cili është fëmijë,
i sa po lindur, i cili thjet nga xhiri nënës vet. A ka mundësi me i dhon mish që më ushqy për i saj? Nuk ka mundësi. Se ngulfatët i jetë mishin fyt. Kësoj është një njëri i cili fletë i diçka për fes, ku ai nuk i ka, nuk e din abecejnë e fes. Nuk e nje senet elementar, nuk e ka besimin e Allah në zel, ti mundosh me ja impunu atina me praktiku diçka, apo me detyru me pranu për ti, jo, du të me punu që njerëzit mi binë, sa e që ka ti i në to është e vërtet, është hak, du të me pranu. I po kjo ka nevoj për ko, njerëzit nuk janë këtë njëjtë vedije. Për kishka këtë besimtari një jetën e përdishme, ku njerëzit thimë të mirë dhe ndonë nga i keqe, dhe me pas parasysh, dhe me pas në konsiderat, vedijen ati cilët i vdet. Se kësisoj, jemi të rnun për i Muhammedi sallallase. Dhe gjenë një hadith për pejgamberit sallallase nga Aisha radhiyallahu anha, ku i thot për pejgamberit sallallase Aishës, oj Aishë, po të mos ishte çështja se popullit yt, diri pak kohë, diri para pak kohë ishin pa besim, do ta kisha prishur çabën për ta ndërtuar pastaj me dy dyer. Një për të hyrë njerëzin të, kurse tjetërën për dalër. Kjo është shumë rëndësishme. Pejgamberi sallallahu e ka di që qabja dhe me qenë me dy dyrë. Mi po gjatë kohës është ndryshu. Edhe ka desh me ndryshu këto me hapë edhe një dyrë tjetër, që me nga njëra dyrë, me hyrë njerëzit nga tjetëra me dalë. Mi po përshkak se njerëzit, ku aje është dërgu të ata si pejgamber, ka qenë e frikshme hyrja e tyre në islam. Dhe ma ofert, nuk kam pas shëndrim të madhë në islam, po frik kanë hi në islam. Kurse në kufër, pa besim, kanë qëndru shumë, edhe nga frika se mos po thonë se që Muhammedi na ndryshoj qabën, na ndryshoj shtepin e shen, e kalon atë punë krejtë. Kjo është rëndësia e balancit të veprave tona në raport me tjertë. Në raport me tjertë. Në këtë rast, po e përmeni fjallin e Abdullah ibn Abbasit, i cili ka thonë sërë që ti u fletë njerëzve me gjithë që nuk i kuptojnë ata, vetë se do të ritrazosh, do t'i hutosh ata. Kur dikuj ti fletë, me sërë e që si kuptojnë, ti veç kemi aprish trunin më shumë. To në vend se me orientu ti, në vend se me të regu rrugën e drejt, ti faktikisht ati i bjenë sikur me fut me një lavirin pa dalje heq. Se ti a ke përzi rrugën, a i ka qenë ofën, për kur ti i ki tregu diçka që ka i nuk e kuptan, diçka që ka i nuk e mërvesh, i ki folë me një gjuhë që nuk është e kapshme për trunin e tina, ti e ki hutu ato, edhe e ki mështijel, krejt ato, dështë e ki këty mbrapa, për një periudhë madhe, për një kohë shumë madhe. Sarë që musliman të këni marën veprimet pa nevojshme dhe dëmshme, njerëzit që nuk e njohin islamin, hutohen, trazohen, po jo vetëm kaq. Po veprimet e tila bën shkaktar që njerëzit me shofin. Shpesher, hasim, në për mediume, në për portale elektronike, kur ndodhen më folë për çështjet fes, shohmi komente, në për disa portale caktume, shohmi komente njerëzit muslimanve që kanë emra musliman. 90%, nështë 95% për tyre, i shohen besimtar për cilët flitit për ta në për portale. Kjo bën shkaktar që ata me shoh dhe fen pastaj. Se nuk din ata menojnë që feja është kësoj, ti që është del, ti e pasyre fes. Për kishka këtë me pas kujdes, si qëfar po vepran të njëtën e përdishme, se ti e pasyre, edhe pse ti nuk do të me qenë pasyre. Pasyre është fjallë Allah, pasyre është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, po edhe ti e një loj pasyre. Vepra jote e gabume, bësh shkaktar që tjel me shafen Allah të zëgjel. Për më ti atëra çka do të me pas parasysh, do me qenë shumë i kujdesshëm, shumë i motër, që mos me bo vepra që janë shkaktare që tjertë me shafen e Allah të gjellë. Që se ti bësh shkaktare që tjertë me shafen e Allah të gjellë, për shkak gabimeve tua, për shkak veprave tua të pamotëra, atër të di se ti matë vepr tonë në kim katë, jo se va. Allah e zërë thëtë me një ajetë Kuranit. Kur të dëgjoni se po mohon shenjet Allahot, dhe po bëhet talje me të, mos rrini me ata derisa të mos hynë në bisedë tjetër. Për ndryshe, ju do të jeni si ata. Me një tjetër thot, gjithashtu, kur shë ata se janë thelluar me talje në çështjet tona, thot në çështjet e fesë, largohu prej tyre derisa të kalojnë në bisedë tjetër. Qose ti bosh kaktar që tjel me shafejnë Allah të zel, atëhere dije që ti ke bo një mkat shumë të madhë. Sepse i bosh kaktar, ti vëndë se mu bosh kaktar që njerëzit me livdru fejnë Allah të zhjel, me përqafu ato, me pasi fejt mirë, si është në realitet, ti i bosh kaktar që njerëzit me menu keq për fejnë.
Për shka, se ti, para se me bo një vepër, nuk i ke menu ato mirë, nuk e ndalë dhe me këshyrë, që shta në fillim, se a është pjesë e fesë tonë, kjo vepër e jotë, ja po jo. Profeti ynë, asnjë nuk ka provu me realizu synimet e veta për mes protestave dhe gjesteve që sot veprojnë nga tilët. Të tilët ka nevoj që ta mësojnë abecen e fesë pari. Nuk e nxe karriken në studimin e historisë profetit tonë. Musliman ka nevojë me lezu historinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Në to gjen gjithçka. Historia e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është një deti, posaçërisht komunikimi me njerëz, raporti me njerëz, çështja e problemeve. Reagimet që ti ka pas përplot me butësi edhe urtësi, qëndrime ti jetë më të motorën për hapjen e parapin e fesë. Kështu e forcon edhe më shumë bindjen tek njerëzit se ai më të vërtet ka qenë profeti i mëshirës Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe nuk është dërguar ndryshe vetëm se si profet i mëshirës për gjitha gjallësat. Nuk ka qenë profet i revoltës, i padurimit, i protestave, i veprave të pamatura. Asesi, Allah është gjithë në Kur'an për të. Wa ma arsalnaka illa rahmeten lil alamin. Nuk të kemi dërguar ty o Muhammed vetëm se mëshirë për njerëzimin. Ku janë tillë që bëjnë veprat pamatura me fjalën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam kur ka qenë Taif? Edhe nuk ju kanë përgjigj banorët e qytetit Taifit, po jo vetëm që nuk kanë përgjigj, po edhe kanë sulmu. Edhe kanë bërë gjak nga gjuajtjet me gurë dhe me gjithçka tjetër. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam nuk ju ka hakmar duke lutur Allahut vetë që më shkatrua ata. Po çfarë ka thënë? Ka thënë: "Allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun." O Allah, falja popullit tëm, sa ata nuk dinë. Falja poplit tem, sa ta nuk e shmojnë Allah në azel, nuk nalën me menu në sene që i ka kriju Allah azel, me pasë e me dëvërtet Allah është kriju si jonë, se para ti kemë edhon logari, se nuk e marën këtë botë këtë, vetëm me jetu, më knaqen, më shvepshe tona, po këtë botë jemi në provim për vepra tona të mira për të këshia, se kemë edhon logari për Allah të azel, a ditë kur ti bashkon Allah azel gjithë njerëzit me një venë. A thu vëllë, këta e kanë haru për kujtimin e Allahut për profetin ton. Wala kunta faddan ghalidha al-qalbi, ghalidha al-qalbi lan faddu min hawlik. Muhamedi, Allahu i ka thënë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë, sikur të kishe qenë i vrasht, edhe zemër fort, ata do të shkapërderrshin prej teje, do të largoheshin prej teje. Po çka Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë shumë i butë, ka qenë shumë i mëshirshëm, i urtë, i matur me njerëz, kurrësh nuk është hakmar për vetveten e tij. Ku asë një problem nuk umunu me kryi me antë revoltave, me antë demonstrimeve pa motora, me antë protestave, asë si. Po ka posovë se ka di që Allah Gjell është të sprovohet, a robi sprovohet për me ju pastru gjynohet, edhe për me ngrit Allah Gjell me bu më të fort imanin e tina. Andaj, ofrimi fes njerëzve nuk është punë e letë. Puna për fe, mbrojtja e fes, e shenjave të fes, zilëzia për shenjave të fes, nuk është punë e letë, nuk është diçka si kur me të ashtri një tepit kuqë aty me ecë to, edhe rrëth, lullë rrëth e për rrëth, jo, jo, është një rrugë e vështirë me sprova, me sakrifisa, sepse kësisojë Allah, zeshtë do me ngriti, do me sprovu, do me po, sa a me të vërteti e një pretendus i të vërtetës, a e ki për një me apo jo, apo e vetëm një euforik, i një njëri cili shfaq dinë atë veç, po ku momenti kur të afrohet në isprove madhe, ti e lenë argohë shkejtë e thu, jo, jo, kurse nuk e këshyrë damin mbraba që e ke boti kujt, besimtarve, imazhi tyre edhe imazhi të fesin e praktikon. Pse? Se nuk e ndalë me menu para se me bu ato vepra tua cilat i ke bo. A më zvalët të tilë gjithashtu kanë haruar për kujtimin tjetër të Allah drejtuar besimtarve. A hasib an-nas an yaqul ay yutraku wa yaqul amana billahi wa hum la yaftanun. Fat akamnanu. Njerëzit që më ulon tir, më thon po besojmë në Allahun edhe mos mos provu hiç. Ja ja. Patjetër kemi mos provue. Patjetër kemi mos provu. Pse? Se thot Allahu xhel, ne i sprovuam ata që ishin para tyre, ashtu që Allahu të dalloj të qesh shesh ata që e kanë për një mend nga gënjeshtart. Allahu xhel do më sprovu që ti më pa. Allahu xhel ta të sprovon ty me pamundësin e shkollimin në përshkolla, me shamiqin, me të pati, se si po të regohësht ti? A je durimtar? Si po shprej atë durimin tënë në sprov? Me anë qkafit po shprej? Apo këshyr, po me shembul Muhammedin sallallahu alaihi wasallam?
apo do të mundohesh kryen veti me u qa zgjidhjes problemit. Po, mos mendoj dikush se ka mundësi të jetoj si një musliman pas provuar në imanin e ti. Asesi, sprova të cilat jemi duke përjetuar në musliman në përgjithësi dhe këto për cilat po të demonstrohet, protestohet, janë për të vënë në pah pretendimet tona se sa i musliman të vërtet, sa po dërojmë, sa po kalzojmë të matur e të urtë, sepse edhe ashtu Allah nuk sjell sukses pa u sprovuar ne besimtar. Prandaj, nuk është mbrojtje drejtave dhe xhelozinë ndaj shenjave të fesë duke përdorur metoda dhe mënyra që zbehin edhe më shumë islamin shoqërinë tonë. Por xhelozi për shenjat e fesë dhe mbrojtje tyre është kur vepron me urtësi, të cilën ka punuar profeti ynë, sepse ata e kemi shëmbulltyrën më perfekte si stan pak më herët në çdo pore tjetër. Ai është pishtari ynë ndriçues dhe ufrofyës i pashoq. Allahu azel për këtë thotë, ju e kishit shembullin më të lartë në të dërguarin e Allahut. Ju e kishit shembullin më të lartë. Andaj, kjo është ajo çka duhet pas parasysh besimtari që sprovohet në jetën e përditshme, duhet ta marrë si shembull Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mënyrën se si ai ka bo sabër, ka duru, si është kallzu i motër, i urt, e kësisoj vetëm mund të arrijmë sukses në jetën tonë përditshme. Allahu Azzajal është ai cili ndëgjon lutjet tona dhe u përgjigjet atyre. O sallallahu ala nabina Muhammad wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin deri në takimin e ardhshëm. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.